kivi. Më tha kivi, do me thënë më të bukur. Kjo varet do me thënë nga vllai, nga menaxheri, vllai im, dhe nga shtëpi diskografike, po tani është në shitje, është duke dalë këtë javë. Distribuimi bëhet fjalë për në Amerikë. Jo, po, në Amerikë ka mbaruar komplet, është incizuar tek studio Dream House, tek i famshmi i Kosovës, kompozitori, producenti Florent Boshnjaku. Dhe këtu në Amerikë është duke dalë në shitje këto ditë kaseta Malli. Malli është incizuar me këngët e mia, është incizuar me këngët e mia në Amerikë, me këngët e festivaleve dhe disa këngë të reja. Por këtu presim, do me thonë, bashkëpunimin e sponsorve, e tregtarëve shqiptarë, e midjave, për midjat jam shumë e kënaqur, e shtëpive diskografike, për të lidhur dhe për të dalë sa më shpejt në shitje. Albumi ekziston, e kanë dëgjuar disa shtëpi, janë shumë të kënaqur. Tani vendoset vetëm ato punët burokratike të dali. Pak kështu për interval, për qetësim. Se ngeca dhe u fiksova tek ishku nati i Janet Jackson. Oh. Po pse isha, po... Ishtë, oh, a i ka qenë një burit parë. Juve duhet a dini se Janet Jackson, du me thëmë flitet, po me qenë se është një person i dëgjuar, duhet edhe publiku shqiptar. Po. Kush e ka simpati? Po, një. Janet Jackson s'ka qenë, du me thëmë Jackson, s'ka qenë kati 4 vjetë, sepse vinë nga një familje shumë e shtrënguar, vetëm në fushën e artit. Ka qenë 4 vjetë e martuar, martes e fsheur, me vllain e Chico de Barge. Dhe mbas 4 vjetëve, du me thëmë, ato kanë kaluar në punë, droge, Problemet e probleme, tyre që përshëndar, si janë tani ka bërë pakta. jetën e vetë. Po në botën amerikane, martesa, fejesa, bashkëtimi, do me thënë, është një gjë shumë e Normal. zakonshme. Pikërisht. Unë do me thënë, jam një e veçantë, kolegët e mi që ndoshta më dëgjojnë dhe që më njohin atje në Amerikë, ose kolegët e mi që nuk më njohin, do me thënë, është diçka që unë jam ndërkëngtarët më të pabesueshme për talenti që kam dhe për atë që unë jap në skenat shqiptare. Jam një këngëtare që asnjëherë nuk kam pirë, dhe një këngëtare që nuk di se çfarë është një gotë verë. Do të thonë, unë jetoj me ujë. Në koncertet që mbaj, për shembull, mund të jenë 800 veta në skenë. Ka pas rastin për vitin e ri në Boston. Kam qenë me kompozitorin Valentin Veizi dhe me gruan e tij. Kam kërkuar vetëm një çaj. Pranvera Veizi. Pranvera Veizi. Kam kërkuar një çaj, çaji nuk më ka ardhur se ka pas shumë publik. Do të thonë, kam ekzistuar për 5-6 orë vetëm këngëtare, me disa orë pandalesë, vetëm me shishe me ujë. Do të thonë, droga, Nuk alkoli. abuzoni, do të thënë, në këtë drejtim. Jo, Kaç mund të ndodhë jo, shpesh. jo, jo. Kjo ndoshta vjen edhe mbas 9 vjetëve, unë ndoshta jam, më duket se jam po ajo anite e para 9 vjetëve. Nuk Po e kam fjalën të që shumë larg nesh, shumë larg. nuk i diskutojmë dot, nuk Jemi në insistoj fund, e fundit. Insistoj të rrëmbej Anita nga sinqeriteti juaj një pyetje. Marrëdhënia juaj me muzikën, me këngën, konsiston një kënaqësi që juve jep vetë muzika dhe kënga, apo ju shijoni zërin tuaj këtë mrekulli duke falendëruar natyrën, nënën, Zotin? Do me thënë, zërin tim nuk e vlerësoj unë, e vlerëson publiku, por talentin do me thënë e kam dhurat nga Zoti. Raport ju e ndjesia, do me thënë. Ndjesia do me thënë, kërkoj, çdo ditë kërkoj shumë nga vetja, por e di do me thënë që Zoti më ka dhuruar një talent, që është do me thënë dhurat dhe nuk mundet unë të shtyjë mbrapa dhe të ndaloj në fushën e artit. Kam një marrëdhënie shumë të mirë, kam një konfidencë shumë të mirë me veten time, dhe për këtë do me thënë jam shumë e kënaqur. Por, doja mbas kësaj pyetjes shumë, ndoshta kemi kaluar pak gjatë në studio. Jo, nuk ka problem. Dëshira ime se juve nuk më pyetët se kur do të vini në Shqipëri, sepse unë të dilën largohem. Unë doja të rezervoja në fund sa gjatë Kjo do do me të thënë është rinjë. jam shumë e lidhur me muzikën. Muzika ekziston tek Anita. Unë nuk doja të pyesja sepse quhet mirëqen këtë Jo, unë do të largohem shumë shpejt, do të largohem të Me dielën. siguri do të Por rikthehemi muzika shumë jeton shpejt. dhe do të ftesim Anita. Anita do të ftesim me muzikën. Muzika dhe kënga do të ftesim me Anita, urdhani. Jo, ishte e thjesht, duke qenë se do të largoheni shpejt, besoj se rikthimi do të jetë i shpejt, madje më vonë. Rikthimi është, me thënë ëndra ime, është ja thash dhe më parë të futem në radhët e këngëtarëve të festivalit ditorit, por para këtij ditorit un kam dëshirë, pasi dhe kam pas shumë strese për organizimin dhe për zhvillimin e këtij albumi. Dëshira ime është të bëj një turne, të kujtoj atë Anitën dhe të shikoj atë publikun e viteve 90, mbasi jam shumë e fuqishme tani si këngëtare, jam shumë e kompletuar. Dhe dëshiroj të vi sa më shpejt, por
Kjo kaset që po dhe në shqitje, dhe mëse kaset ajtë që do dalin shqitje, shdo që është e mundur, është një sponsorizim për Anitës, për vetë vetestime, që tani kërkoj një kolaborim me sponsorit, me biznesmenët e mëdhe shqiptarë, të cilët, jo të gjithë shqiptarët, biznesmen, po ata që janë dhe duan artin, kanë dhënë dhe mund të japin për artin, të të lidhen me personalisht, me mua, me menaxherin, me vllain tim, me gjithë, domethënë mediat që janë të lidhur me mua, dhe mund të bëjmë domethënë një të krijojmë një sponsorizim që Anita domethënë sa më shpejt të vi dhe të paraqitet përpara publikut shqiptar. Anita, ne vërtet falenderojmë, nuk e di sa mirë u ndjeve, apo sepse vërtet folëm gjatë dhe emocionet... Shumë mirë dhe një faleminderit. Jo, ka qenë, domethënë një kënaqësi dhe një lirim shpirtëror që unë dhe njërë të ndodhen përpara ekranit të televizionit shqiptar. Vërtet falenderojmë, shpresojmë që ti shikojmë dhe duke kënduar. Unë uroj dhe jam i bindur që kënga shqiptare të bërtas fort në Amerikë. Mos keni merak. Është domethënë një kënaqësia ime dhe është një detyrë ime, sidomos pas këtyre momenteve që unë ndodha në Shqipëri, tani kam, është një tjetër emocion, një tjetër përpjekje. Keni marrë një karikim më shumë, më tepër, domethënë, angazhim për veten time, detyrim që unë domethënë do të punoj pak më ndryshe. Shikimi do të jetë pak më i hapur, që unë me të vërtet mundohem të përfaqësoj Shqipërinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Suksese dhe ju më presim festival. Faleminderit. Do të ishte shumë bukur. Pres që të më bëhet ftesa, pres kolaborim me biznesmenët, pres publiku im, domethënë. Ta doja ta Anitën e vogël të çiltër të pastër që këndonte, kur i thoshin mos e kap mikrofonin, po unë përsëri, më thoshte regjizorja, mos kalo këtë vendin, unë përsëri kaloja. Më thon presja i publik të më vlerësoj çfarë unë i kam dhënë dhe çfarë unë do t'i jap. Dakor, do ta presim këtë moment, do ta shohim të tërë. E falenderojmë edhe një herë Anitën, faleminderit.